Mi mbrëma të nderuar miq, po takohemi këtu në emisionin Personazh, ashtu siç takohemi çdo të shtunë duke filluar nga ora 21. Personazh në emisionin ton sonte do të jetë zotri Vllaznim Bytyçi. Zotri Bytyçi është përveç se ka kryer shkollën e policisë, është po ashtu mësimdhënës dhe adhurues i madh i sportit. Për të gjitha këto do ta kuptojmë edhe gjatë bisedës ku do ta zhvillojmë në studio. Zotri Bytyçi, mirë se erdhët. Mirë së gjitha, Fredrika, faleminderit që më përzgjodhë dhe mua në mesin e personazheve tua. Ishte kënaqësi. Zotri Bytyçi, fillimisht do të shkoj me një biografi tuaj në mënyrë që dhe shikuesit të njihen pak më shumë me ju. Po, kam lindur me 5 janar të vitit 1964 në Prizren. Shkollën fillore e kam kryer në dy shkolla, fillimisht 4 vjetët e parë në shkollën fillore Mati Logoreci tash dhe 4 vjetë tjera i kam kryer në shkollën fillore Lek Dukagjini. Pastaj kam vazhduar në shkollën e mesme të mjekësisë, 2 vjetë ku ka qenë mësimi orientuar, dhe pas atyre 2 viteve vazhdova drejt shkollës e mesme të punëve të brendshme, apo Akademia Policore që dhe quhet e Kosovës, dhe pas e përfundova në moshën 18 vjeçare, fillova të punoj si polici Kosovës në atë kohë dhe punova për 8 vjetë, deri në vitin 1990. Në vitin 1990 ndodhen ato ndryshimet e mëdha politike në Kosovë, të cilat u shkaktuan nga regjimi i Miloševićit që filloi atë dhunën dhe politika diskriminuese ndaj popullatës shqiptare me largimin e punëtorëve nga ndërmarrjet e tyre e filloi të edhe si themi filloi të zhduk gjithçka që ishte kosovare, që ishte krijuar me kushtetutën e vitit 1974, pra të zhduk të edhe autonomin që kishëm ne atëherë, që ishte barabart pothuaj se gati me një farë mënyrë e kishtë njësa ingrediencës të Republikës, dhe kur filluan largimet të punëtorëve ishte krejt politike. Filluan që të japin në po të lëshojnë vendime punëtorëve të cilët u detyruan që di nënshkruajnë disa kontrata apo disa marrëveshjen të cilat figuronte që e pranojnë shtetin e Serbisë. Ata që nuk e pranonin edhe i largonin. Kështu filluan të largohen masovisht punëtorët nga ndërmarrjet si ishte, Printeksi, Perllonka, Komuna e kështu me radhë, por nuk u kursyem edhe ne në këtë politikë diskriminuese, pasi që ne ishim punëtorë të policisë së Kosovës, atëherë u sollën disa vendime që ne t'i pranojmë ato si pjesëtar të policisë së Republikës së Serbisë. Natyrisht, ne nuk i pranuam ato, sidomos grupi i parë që isha unë në atë mes, dhe atëherë pranuam largimin nga puna, kështu që ne u larguam, nuk deshëm të jemi pjesë e ati regjimi në vitin 1990, dhe kështu vazhdoj pasta një epokë tjetër, ku bë një bashkim i popullit në përgjithësi, dhe filluam veprimtarin në përgjithësi të gjithë drejt themeleve të Republikës e Kosovës, që sot për fatë mirë, ne sot po egzojmë. Mirë po, filluan pastaj peripeci tjera, pas largimit nga puna, ne filluam një aktivitet të themelimit të sindikatës, duke menduar që t'i ndihmojmë edhe punëtorëve edhe popullatës në përgjithësi që të bëjnë një diçka. Dhe në atë kohë më kujtohet kur u organizuam dhe filluam aktivitetet e ndryshme sindikale, por gjithashtu edhe drejt ndihmës së popullatës. Një rast për ju kujtoj, për shembull, kur filluam ne që t'i bëjmë disa punë, ndërsa tjera ishin edhe punët që i bëm rreth bashkimit me popullin për organizimin e protestave për mësimin në shkollat shqipe, ku nxënësit e shkollave të mesme ishin larguar nga objektet shkollore, dhe ne aty organizuam dhe së bashku me popullatën ishim pjesë e kësotyre protestave, duke i përkrahur dhe duke qëndruar pran protestuesve që të përcjellim edhe situatën në çfarë po ndodh në rreth intervenime të ndryshme dhe përcjelljen e veprimtarisë së policisë të masave që janë ndërmarrë ndaj dhunës që ka shkaktuar ndaj popullatës. Kështu që i kemi evidentuar të gjitha ato raste dhe në bashkëpunim me subjektet shqiptare të asaj kohe i kemi munduar të bëjmë sensibilizimin e opinionit të asaj kohe, ato ishte veprimtaria tjetër. Një punë tjetër dhe për shkak të kësaj, pastaj ne filluan ndjekje, por duhet falendëruar edhe popullatën, sepse popullata na ka ndihmuar pastaj ne, sepse ne ishim atëherë pa punë dhe shumë punëtorë të policisë ishin në gjendje të vështirë ekonomike, kështu që popullata ishte zemërgjër dhe me ndihmat e tyre ne ndihmonim ata që kishin më së shumti nevojë.
Pastaj vazhdon të vendarija tjetër sindikale dhe përkëdhe natyrisht nuk u kursyen masat edhe ndaj nesh në vitin 1992, përkatësisht në vitin 1990 të themeluam sindikatën, unë personalisht tash në atë kohë u zgjodha si kryetari i sindikatës për 5 komuna, sindikatës së punëtorëve të policisë, për komunën e Suarekës, Rravesit, Dragashit dhe të Prizrenit, dhe isha kryetari i shoqatës, po ashtu kishim edhe kryetar të organizatave sindikale dhe isha njerësh delegat edhe në degën e punëtorëve të policisë A kishit Kosovës. bashkëpunim edhe me organizatat e tjera të Po, organizuara në atë kohë? kishim bashkëpunim edhe me organizatat tjera, bashkëpunonim bashkë dhe bile merrnim pjesë edhe në mbledhjen e sindikatës së pavarur të punëtorëve të qytetit të Prizrenit, dhe aty natyrisht ne kontribuonim me ato aftësitë tona, me ato mundësitë tona që kishim tashmë herët sidomos rreth organizimeve të ndryshme të protestave, ishte koha protestave dhe ne me ato punë tona e bënim përcjelljen, tash më tepër kemi bërë përcjelljen e policisë dhe masat që i ndërmerrin ata, duke i paralajmëruar edhe popullatën që të cilët ndryshet, të Ndrysh. largohet, të tërheqin popullatën, por gjithashtu të evitojmë të gjitha të evitojmë të gjitha ato masat që janë ndërmarrë nga tyre. Vendimtari jo nuk ka nuk ka shkuar pa pasojë, sigurisht se mbar popullit në vitin 1992-93. Unë u bastisa në shtëpi dhe u mora në bisedë të ashtu quajtur informative dhe për 13 orë jam marrë në pyetje për veprimtarinë tonë, sindikale. Pastaj jam shuar, por ne e kemi vazhduar veprimtarinë më të tjerë. Në vitin 1994, pastaj vjen ajo masa dhe më ashpër, ku sërish bastisën për herë të dytë dhe arrestohet numri i madh i shpunëtorëve të policisë, dukun kanë qenë rreth 44 punëtorë të qendrës së Prizrenit. Në mesin e tyre kam qenë edhe unë, por kam qenë i arratisur. A kishit mbështetjen e këtij drejtimi? Kemi pasur avokatët të cilët janë angazhuar për mbrojtjen e tyre, mirë po numri i madh ka qenë i burgosur. Unë për të them edhe një herë, mora vesh këtë lajm pak para se të kishte filluar fushata e arrestimeve dhe pak minuta para se të vinin të më bastisnin, fal fatit u largova nga shtëpia dhe nuk rrash në duart e tyre. Të gjithë ata që janë marrë në pyetje ishin maltretuar rënd nga punëtorët e sigurimit shtetëror të Serbisë dhe kanë qenë të dënuar për shkak të veprimtarive që janë organizuar dhe një prej veprimtarive ka qenë edhe në atë kohë është menduar edhe themelimi i Ministrisë së Punëve të Brendshme të Republikës së Kosovës. Numri i madh i punëtorëve tonë kanë qenë të dënuar dhe ne pastaj jemi munduar si aktivist që t'i ndihmojmë edhe atyre, por unë është jam detyruar të jem në arrativ Në dikun më arrativ. tepër se 1 vjet, sepse jam kërkuar dhe në mungesë time është marrë peng babai, 1 javë ditë është mbajtur në polici, derisa mos po paraqitem unë, edhe nuk jam paraqitur, kështu ka vazhduar deri në ditët e sotme, deri në kohën e luftës, na ishëm pra anë atë veprimtari. Por, veprimtaria tjetër gjithashtu, pasi fillova pak lirohem, se të nuk vendosë, nuk isha dëshirë të largohem nga Nga Kosova, në Kosova, asnjë ka dhe mënyrë, lidhje. atëherë qëndrova këtu dhe fillova të jap kontributin tim edhe në ndegën dy korriku, ku i kësherë të shtëpin, isha veprimtari i këshillit të financave, mundohet së të japë së do pak atë kontributin tim në mbledhen e 3% që ishin atëherë edhe ndërmare që i paguanin edhe për të mbajtur gjallë primën edhe të këti popullit dhe veprimtarin tonë. Kështu, këto janë këto aktivitetet që janë mbajtur gjatë kësaj kohë në këtë drejtim. Aktivitete mjaft interesante dhe sigurisht që keni një veprimtari mjaft të madhe. Ju pastaj keni, në fakt keni kryer shkollën e policisë dhe keni punuar. Pastaj jeni kyçur në arsim, Po. në mësimdhënie. Mund të na tregoni kur keni filluar, si ka filluar, në cilën shkollë keni filluar të punoni, Po, të gjitha Federica, këto. mirë ma kujtove, tash mëse e përmëndohë në shkollën e mesme të policisë, A po e kishit kalim. vështirë nga policia të kaloni në mësimdhënës? Jo, në kisha dëshirë, kisha dashur shumë profesionin e arsimit edhe më herët, duke pasur parasysh këtë fakt, derisa isha unë si policë, mas kisha përmënduar Akademinë Policore, vazhdove me korrespondent të shkollën e lartë të drejtimin gjuhë dhe letërsi Shqipe në Prizren, të cilën e përfundohë në vitin 1989 dhe fitova titullin arsimtari gjuhës Shqipe. Dhe pasi u larguam nga puna në vitin 1990, unë mbeta pa punë, mirë po isha i diplomuar në lëndën e gjuhës Shqipe. Kështu që fillova të punoj në Bilush në vitin 1991, 1 vjet punova në Bilush në me ciklin e ulët, mungesë të kuadrit atëherë, dhe falenderoj këtu banorët e Bilushës, të cilët më kishin përkrahur rast, dhe e dini që unë isha
ish polic, por më këshin përkrahur mirë dhe kam fjalë shumë të mira për mikpritjen që më ka ofruar fshati Billush dhe banorët e këtij fshati. Fillova të punoj aty dhe natyrisht po them nuk e kisha të vështirë sepse e kisha dashur këtë profesion. Kjo më kishte shtyrë që ta vazhdoj dhe ta përfundoj shkollën e lartë në Prizren. Fillova aty, pastaj në vitin 1995 u paraqit vazhdova në Piranë, në Lëndën Gjuhëve Letërsisë Shqipe. Punova aty 2 vjet, pastaj vazhdova në Landovic, në shkollën fillore në Landovic, aty punova deri në kohën e luftës dhe më njëherë pas luftës, edhe një vjet u riktheva sërish në shkollën në Piranë, në shkollën fillore edhe të mesme të ulët dy dëshmore tash, ku punova në paralelin e ndarë në Arbanas dhe tani jam në Piranë, ku jam në cilësinë e arsimtarit të gjuhës dhe letërsisë shqipe. Nuk ka qenë e vështirë, por është interesante. Unë kur isha në Landovic, më njëherë pas luftës, isha mësimdhënës në Landovic dhe kisha vendosur të rikthehem sërish në punën e policisë për të ndihmuar, sepse provoja ndoshta edhe shkolla kishte bërë të veten. Njëherë mendova të kthehem për shkak të provojës dhe përgatitjes profesionale natyrisht. Mirë po, nxënësit më lutën që të mos shkoj të përcjell edhe gjenerat. Ishte edhe shkak që të mos shkoja më. Mas ishte edhe pse isha pranuar në shkollën në policinë e Kosovës. Ti vazhduar të qëndroni më së fundi. Vazhdova të qëndroj në shkollë. Është interesant kjo. Shumë mësimdhënës e lanë shkollën dhe u kthyen në polici. Janë të rrallë ata që e lanë policinë dhe u kthyen në shkollë në mësimdhënës. Dhe unë kështu që jam tani shumë i lumtur që jam në punë. Një përvojë mirë edhe këtu. Po, në punë në mësimdhënësit. Jo, pastaj keni vazhduar edhe në gazetari. Na tregoni kur keni filluar të merreni me gazetari, në cilat media keni punuar më herët dhe çfarë përshtypje keni në mediat në të cilat ju keni punuar? Po, vetë fakti që përgatitja profesionale në shkolla e lartë e punëve të brendshme, shkolla e lartë Dega Gjuhë Letërsisë Shqipe, pastaj përfundimi edhe 2 vjet pashkëputje të Fakultetit të Gjuhës dhe Letërsisë Shqipe, mirë po them si shkolla e lartë që kisha mësuar atë që kisha mësuar në shkollën e lartë, kemi pasur edhe degën e gazetarisë. Se gjuha shqipe edhe në përshkolla kemi ato reportazhet e informacionet e komunikimet e kemi gjitha ato në program me nxënësit e shkollës fillore. Mirë po edhe dëshira për të pasqyruar sportin, me që kisha dëshirë gjithmonë sportin, dhe më ka shtyrë që të merrem edhe me gazetari. Hapat e parë të gazetarisë janë shumë herët. Ka qenë një gazetë në kuadër të policisë e Kosovës që e informatori. Dhe qyshiria aty kisha filluar të shkruaj për atë gazetë. Kujtohet rasti i parë kur disa ngjarje humane, një qytetar kishte sjell një portofol, kishte gjetur në rrugë dhe kishte sjell në polici, kishte dorëzuar me paratë. Na erdhë çudi neve, dhe aty ndodhi rasti që edhe kësaj ka raste shumë njerëz human që i kthejnë. Dhe e moram këtë rast, e mora shënimet ati si polis, mirë po e qova në gazetën interne, e bëra një shkrim atër në atër, ka shtë në shkrimi i parë, i në atë gazetën interne që quaj informatori. Pastaj kam vazhduar në vitin 1992, pas i jemi larguam nga puna, pra në vitin 1992-93, së bashku me tre shok, me profesor Beram Duin, me kolegun Lulzim Ibrin, që është me Fakultetin e Kulturës, është doktori shkencave sportive, e veçanërisht duke falendëruar zotëri Bashkim Gashit, që kishte një përvoj në gazetari, u mbledhëm qytet së bashku dhe vendosëm ta botojmë një revistë sportive të rajonit të Prizrenit. Aty unë isha më i lirë dhe më caktuar mua në dy role, edhe në pozitën e redaktorit, edhe në pozitën e lektorit, por gjithashtu edhe si gazetar që mbledhim informacionet që zhvilloheshin ngjarjet në regionin e Prizrenit në përgjithësi. Kështu që filluam atë gazetë, gati 3 vjet e mbajtëm, një vjet u detyrova të largohem për shkak të arrestimeve që i bën që i thash më herët, edhe arratisje që pata unë që u largova. Dhe kështu që një kohë u shkëputa nga kjo, mirë po një kohë të madhe filluam aty dhe këtu i morëm hapat e parë. Pas kësaj u përsoll kjo dhe këto gazeta, këto revista shkonin nëpër Kosovë. Ishte bujku gazeta që botohen atë kohë, dhe kur i panë ato gazeta, ishte gazeta e vetë me bujku në atë kohë, kur e panë që po merem i na me këtë me sport, me gazetarin sportive, atëherë blerim bulla gazetari, po, gazetari i
rilindjes i publikuzat në atë pot, më kërkoj, sepse duhe një korespondent për sport në komunën e Prizrenit. Më takoj dhe më tha që nëse ke mundësi të fillosh të vazhdosh me Bujkun. Atëherë fillova me gazetën Bujku. Fillova të raportoj për ato ngjarje sportive që zhvilloheshin jo në objekte sportive, sepse edhe nga objekte sportive, regjimi i asaj kohe kishte dëbuar sportistët, zhvilloheshin sportet në lojrat me dorë, për shembull basketbollin në shkollën, në sallën e edukatës. A mbështeteshin sportet në atë kohë? Po, vetëm nga populli, populli. Institucione s'kishte, jo. Sepse ishte vetëm populli i që ishte organizuar, ishte vetë organizuar edhe me aktivitetet e ndryshme, ne mundoheshim që ta mbanim gjallë klubet sportive, aty ku kishte mundësi të zhvilloheshin, për shembull sportet si basketbolli zhvillohen në sallat e edukatës fizike, futbolli zhvillohen në për fusha tjera, jo në stadiumin e Lirisë, sepse ishin larguar futbollistët atje. Handbollit në për sala të jashtë në për sala të në për terenet e edukatës fizike të shkollave, si që është shkolla Abdul Frashëri në Prizren. Dhe por vullneti s'ka munguar i sportistëve. Vullneti nuk ka munguar, kushtet se kanë qenë jashtëzakonisht të forta, dhe dopta, por vullneti ka qenë shumë i fort dhe këto i kanë poshtur. Mos të rrim këtu ka pasur edhe mjaft pasoja, shpesh sportistët janë ndjekur dhe janë rrahur, janë maltretuar, janë dërguar edhe në polici. Pastaj edhe sporte, disa prej sporte luftarake, për shembull sporte i judos edhe disa sporte tjera, janë ato që kanë mundur të mbahen, janë mbajtur, edhe kështu e kemi jemi munduar të mbajmë sistemin paralel në shkollë, në arsim dhe kudo ku kemi mundur që t'i themi jo sërbis me ty dhe kemi vazhduar. Edhe jo me shkrimi keni mbështetur pasi që keni punuar edhe po, në media? Po, gjdo herë, kur isha aty, pastaj unë raportoja në gazetën Bujku për ngjarjet që zhvilloheshin aso kohe në rajonin e Prizrenit në Bujk. Vazhdoi pastaj gazetaria edhe pas luftës. Kjo kishte periudha deri në kohën e luftës. Deri në kohën e luftës. Kur përfundoi lufta, objektet ju kthyen sportistëve, fatmirësisht. Tash të gjitha objektet sportive mirë po ishin në gjendje të vështirë. Ishin në gjendje të vështirë dhe tani filluan edhe mediat pak më tepër të japin hapësirë. Ishte liria, po ata aktivizohen, ishte liria më e madhe dhe ne filluam fillimisht me, unë vazhdova në fakt, nga Bujku, pasaj vazhdova me Rilindjen. Filloj të dalë Rilindja, filloj edhe Radio Rilindja, edhe fillova të raportoj të jem si reporter i sportit për në Radio Rilindje, por gjithashtu duke i falendëruar edhe gazetarit me përvoj bashkim Sulejmanit, që atëherë ishte gazetar në koha ditore, dhe kishte një përvoj, a i hapi një radio private, ta se kohë, me njerë fillimisht në Prizren, quaj Radio Fontana, dhe aty fillova punën edhe në Radio Fontana. Fillum të në aktivitetet e sportit, ishte një radio shumë e mirë, dhe filluam ne të informojmë dhe t'ja rëgtojmë një kosisht edhe... Edhe dëgjuesit që kanë dëgjuar në përmjet radiove. Por, pastaj, demokracia bërën të vetën, sistemi i hapur, kështu që filluan shumë edhe media tjera, pasaj... Po, pas lirimit të vendit, a unë bështet sportin nga institucionet e cilat janë formuar pasaj? Institucionet ishin fillim të formimit, edhe filluan edhe institucionet, edhe përsëri populli, entuziazmi ishte më i madhë, dëshira për të pasur klube sportive ishte shumë e fort, njerëzit që të merren me sport, sepse dinim tash që jemi në shtetin tonë, ishim të lirë. Dhe vullneti më i madh ishte sepse Liria është e kthyer, për shkak të klubit futbolli Liria është e kthyer në stadion, basketbolli është e kthyer në qendra sportive, edhe sportet e tjera në qendra sportive aty ku mund të zhvillohej sporti më mirë. Kështu që edhe njerëzit filluan edhe ta mbështesin, filloi biznesi, filloi qarkullimi, vullneti i madh, kështu që filloi edhe niveli i sportit të ngrihet pak më tepër dhe kishim ne çka të raportonim. Në ndeshje të cilat i kanë zhvilluar sportet ndërmjet vetja kanë pasur edhe donatorë që i kanë mbështetur në atë kohë kur kanë filluar të merren të vinë në vetë edhe bizneset e mëdha që kanë funksionuar në atë kohë. Po, atëherë filluan në bizneset dhe njerëzit, klubet, kryetarët e klubeve zgjidheshin zakonisht njerëz biznesmen, të cilët kishin mundësi që të ndihmonin klubet. Edhe ata pastaj kryesinë e formonin prej rrethit të vet. Dhe të gjithë ata financonin dhe kështu filloi të zhvilloi arsim, me fillim të zhvilloi sporti. Dhe ne kishim pra çka të raportonim dhe filluam të raportojmë sa më shumë për aktivitetet e ndryshme që po zhvilloheshin atëherë dhe filloi këtu puna në gazetari, atëherë u hap edhe puna edhe më e madhe në të gjitha edhe media tjera. Zotri Bityqi, jo disa herë jeni zgjedhur edhe gazetari i vitit, apo jo? Sa ju motivon kjo punë juaj? Sa ju ka motivuar?
Po, Frederika, ishte knarësia e madhe, kërë ne atëherë, fillimisht me njerë mas luftës, shumë gazeta pati dhe shumë gazetarë. Dhe ishte knarësi kërë shkonim 5-6 gazetarë për të raportuar një farë mënyrë dhe konkurenca. Edhe konkurenca, sepse bënd të vetën, të gjithë ne, kërë shkruanim raportet dhe e prisnim të nesërmen gazetën që ta marim edhe të fillojmë me njëherë të shohim shkrimin tonë ratë parë. Por kërë realizoja më ndi shkrimin tim, e merja edhe shkrimin e shokut, e shqita një krahasim mes atyre. Kështu sa i përket shkrimeve, por gjithsesi unë patat në derin pasaj me njerë pas të uftës që të jem pjesë e televizion të opinion. Me njerë pas të uftës, drejtori i televizionit, Edvard Koldrejkaj, që kishtë një përvoj prej Kroasis, soli atë përvojnë e ti dhe hapi televizionin e parë që quaj televizion i Hasit. Dhe tash nga radioja dhe nga gazetat për herë të parë fillova në televizionin afrikan. E kisha të përvojnë e gazetarisë në gazeta në radio dhe kisha punuar edhe në gazetën e Këforit, ditët e shpresës, edhe pasaj më vonë hapet edhe radio dritare, edhe aty kisha një përvojt mire që mora nga gazetarët dhe nga redaktorët gjerman. Ishte një përvojt mirë. Sa desha të them, se cila ishte përvoja juaj aty tek, do të thotë që keni punuar tek radio Këfori? Po, ishte për një përvoje veçantë, sepse thash aty kanë qenë gazetarët të përgatitur gjerman, kanë qenë redaktorë dhe gazetarët gjerman. Edhe nga një vend i huaj, tjetar, pak një përvoje. Jo vetëm një vend i huaj, po një Gjermani që është një fuqi e madhe, një shtet i njohur, një shtet që ndoshta edhe shumë tash ndrojnë që të shkojnë në Gjermani, sepse dihet edhe shteti i fortë edhe ekonomik edhe ushtarak edhe me ndikim në Bashkimin Evropian edhe në përgjësi edhe kontributin që ka dhënë edhe për Kosovën edhe pas luftës, edhe ne kishim respekt dhe mundoheshin të japim maksimumin për shkrimet tona dhe kisha unë atë respektin e veçantë për ata, ka ata e vrenin të dhe vërtet kam kaluar shumë qasët mira deri në momentin e mbylljes së Radio Këforit, kam qenë pjesë e Radio Këforit edhe e dritares, edhe revistës dritare. Cila ka qenë arsyeja që u mbyllën këto radio? Si pas tyre, do më thënë, kaloi koha e mos informimit si pas tyre, sepse ata edhe Gjermanët kanë pasur informimin e tyre që kanë dashur që të informojnë opinionin e gjërë me informacionet të ndryshme që ndodhin, natyrisht kjo bëhet edhe me redaktimin e pjesës që e jep, për shembull të këtë rast Gjermanët kanë pasur interesin e vetë, mirë po duhet falendëruar që ka qenë një revist shumë cilësore, në radhë të parë edhe për shkak cilësia, por edhe për mbajtja e tyre. Ka qenë interesante, sepse kanë qenë tema të përzgjedhura, madje të gjitha ato tema pasi janë marrë, janë dërguar edhe një herë në Gjermani, janë shikuar atje, pastaj është botuar. Është botuar në një shtypshkronjë të njohur si print, ku ka qenë shtypshkronjë mirë dhe ka qenë mirë për të gjithë, edhe për lexuesit, edhe për ne që ishim pjesa e saj, sepse materialisht kemi përfituar. Kishi edhe keni pasur çka t'ju ofroni lexuesve. Po, edhe për shtypshkronjën ka qenë mirë, domethënë në përgjithësi për të gjithë ka qenë mirë, edhe pastaj në radio ka qenë mirë atjeta sepse kanë pasur rast të dëgjojnë me misione të përgatitura të ndryshme, kanë qenë gjithmonë në rubrikën e sportit, kanë përgatitur edhe sportin, pastaj kanë përfituar edhe radio tjera, sepse ato janë transmetuar nëpërmes të radiove lokale, si Radio Prizreni, Radio Fontana, Radio Heliksi, Radio Malisheva, Radio Theranda. Këto kanë qenë radio që i kanë transmetuar, pastaj atë emision që kemi përgatitur ne, ka qenë emisionin për një ore. Pas punimit që keni punuar në radio, keni kaluar, ju thate, edhe tek televizioni i Hasit në ato kohë që është formuar. A ka qenë ndonjë ndryshim nga radio të punoni në televizion, ku kanë mundur edhe t'ju shohin? Kam dëgjuar shpeshherë të thonë ata gazetarë që me përvojë, pa punuar në radio, nuk mund t'i jesh gazetar i mirë në televizion. Dhe unë kam pasur fatin që punoj në radio, jo vetëm në radio në Pontana, edhe në radio Rilindja, thash më herët, që është thash Radio Kosova, dhe kjo ka qenë një përvoj e mirë, pastaj për të kaluar në televizion. Natyrisht, televizioni është më duke si është pak si medium më i rëndë. Më puna më e vështirë është në televizion, kurse puna më e lehtë më duke në radio. Në radio. Në radio je ose drejt për drejt, por nuk je para kamerave, kështu që e ka njeriu pak më të lehtë, sepse aty edhe mund të përgatitet edhe e problemi është që e përfundon më njëherë. Mund të raportoj edhe drejt për drejt, nuk shë askush, ke pak më lehtë. Para kamerave është pak më vështirë. Pse? Sepse në radhë të parë duhet të shkosh të apërsillësh ngjarjen. Pastaj të kthehesh në studio të përgatitesh. Pastaj sërish të kthehesh në emision, të udhëheqësh emisionin dhe të fillosh me atë. Domethënë duhet 3 punë të bësh vetëm për një emision, për një paraqitje ose për një raport. Kjo është e vështirë, por është
knaqësi, sepse mundohesh që të dalësh para opinionit sa më i përgatitur dhe të ofrosh diçka. Kjo ka qenë knaqësia që janë bërë këto emisione. Natyrisht nuk duhet të harruar që këto emisione dhe fillimisht ne kemi pasur probleme. Pa përvoja në televizion, sigurisht. Teknika ka qenë pak më e dobët, krasi me tash, ne duhet të lavdrohemi për shkakun se domos televizioni opinion se ka teknologjinë avancuar dhe gjithnjë më shumë drejtori Edvard Këndrekaj është angazhuar shumë në përmirësimin e kësaj. Edhe gjithnjë më shumë. Pra mendoj tash na kemi edhe një kombi ku bëjmë edhe transmetimin e drejtë për drejtë të ndeshjeve ose të ngjarjeve që zhvillohen. Atë është diçka që marrim fjalë lavdata nga televizionet e tjera të cilat edhe na përcjellin sot në mbar Kosovën. Kështu që ka qenë mirë. Kemi edhe një rast se tuajin që të njëjtin kohë keni raportuar edhe për televizion, keni raportuar njëjtin kohë edhe në radio. Si e keni arritur? Po, Frederika, unë po them, nëse do të shtatë nevoja bën vetën edhe dëshira për të qenë sa më shumë i pranishëm në media, kam pasur fatin të jem në shumë media. Kam qenë pjesë edhe radios edhe televizionit, njëkohësisht edhe gazetave. Kam punuar me gazetën sportive, Kosova Sporti, një gazete vetme që ka qenë sportive në Kosovë. Pastaj kam bashkëpunuar njëjtën kohë edhe për gazetën Zëri, ditor. Dhe besoj që ka qenë shumë e vështirë, sepse një raport, një ndeshje është ta shkruaj dy herë. Por e mira kësaj që nuk e ka kuptuar askush këtë. A pra të arsye, pra, do më në kam bërë një raport, më ndirë është dashur të ndryshoj tërsisht ato që t'jem dikush tjetër. Dhe në gazetë për shkama kam shkruar, një gazetë kam shkruar me emrin tim, në gazetën tjetër kam shkruar me emrin e djalit, qëndrimit. Dhe kjo ishte vështirë, shumë e vështirë. Më ndirë, kaloj e kjo kohë, ishte këtë qëllimi që siguron njeriu, të siguron një ekzistencë, kisha gjysmë norme në shkollë dhe duhej t'i kushtoja rëndësi përveç asaj që dëshira për të qenë, për të punuar në media, por edhe ishte qëllimi që të përfitosh dhe të ekzistosh dhe të ambash familjen edhe nga televizion edhe nga radioja. Dhe në radio, pastaj, jam tash aktualisht, jam edhe gazetar në Radio Dugazini dhe më ka ndohë që të njëjtën kohë të jem edhe në televizion edhe në radio. Kështu që gjithshmëria, mandej e bandvetën, zakonisht njeriu në televizion në MRK pas kohë ndonjë bashkëpunëtor dhe shfrytëzohet rasti, në radio është parasitja më e shkurtër, kurse ne si televizion kemi pasur transmetime të drejtë për drejta të ndeshjeve që zhvillohen në Prizren dhe kanë qenë shumë interesante ato, për cilat është një kapitull i veçantë edhe kemi folë më herët dhe mund të flasim edhe tash, se është diçka jashtëzakonisht e mirë, po them nuk është merit vetëm e imja, po është merit e drejtorit, e televizionit tonë, dhe teknologjisë që e kemi, dhe kemi arritur që t'i transmitojmë ndeshjet interesante të kampionatit të Kosovës në basketbol, në futbol, kemi transmituar në boks drejt për drejt, kemi transmituar ndeshjet e tenisit të madhë, dhe shumë kemi transmituar drejt për drejt ndeshjet në automobilizmit, me disa kamera, bashkë me kameramanet, me stafin e përgatitur, edhe për kundra atyre kushteve qëfarë kanë qenë shumë të vështira, ndoshta kemi qenë të parë që kemi bërë transmitimin drejt për drejt në teren të automobilizmit, hapsina improvizuar, gjithka improvizuar nga ne, edhe studioja, kameramanet, jemi munduar të gjejmë lloj-lloj metoda është i vendosin kameramanet edhe në provincia, po, që ta të marim pamit shumë. Po, njëjtën kohë, derisa keni transmituar, njëjtën kohë edhe në radio dhe në televizion, po ashtu njëjtën kohë, nga njëherë keni qenë gazetar dhe kameramana, po? Po, është një interesant një kohë, sidomos, kur kam qenë jashtë, kur është dashtë dalim jashtë, edhe këtu është një kapitull i veçantë, fati është i tillë, që kam pasur rastin të dalë jashtë Kosovës dhe gazetaria të ofron këto mundësi. Kam qenë në vende të ndryshme të botës, kam qenë për shembull në vendet më të mira të Bregdetit Krat. Kam qenë në vitin 2004 në Suedi. Kam qenë në të gjitha vendet pothuajse më të bukura të Shqipërisë për të përcjellë aktivitete sportive me punë, po them, vetëm me punë. Po, po, sigurisht. Në Maltëzi. Edhe kur kam shkuar në këto turne, për shkak të kushteve që i kishin klubet, dhe jem detyruar vetë, jem edhe kameraman edhe gazetar. Prandaj kam gjiruar vetë. Përshtypjet e mira janë gjithkund. Në Suedi, për shembull, në vitin 2004, ishte kënaqësia e madhe kur për herë të parë isha në një stadium ku kishte 50.000 shikues. Ishte ajo hapja solemne.
ishte interesante, një turne me karakter botror, ishte turneu më prestigjioz në botë për grup moshat e reja, ku morën pjesë hera para, hera parë. Morën pjesë 1500 ekipe, 800 ekipe të femrave dhe 600 ekipe të meshkujve. Dhe unë kisha shkuar aty dhe isha paraqitur, isha u akreditova si gazetar nga Kosova, dhe ata më mirëpritën që kisha shkuar bashkë me ekipin e Lirisë. Dhe fillova aty, më erdhi shumë mirë një stadion me i mirë, që ne vetëm ende po e ndrojmë stadion të tillë, ishte stadiumi Ulevi dhe ishin 52.000 shikues, kapaciteti për 52.000 shikuesve, ishte hapja madhështore me dhënës të ishin organizuar nga shkollat e Göteborgit në Suedi. Dhe fillova aty të gjiroj dhe të shoh një hapje madhështore. Kisha parë hapje të tilla në lojrat olimpike edhe në kampionatet botërore, dhe aty isha befasuar këndshëm me atë formje për fëmijën, isha befasuar, dhe pastaj plus po të rast të shoh aty dhe të takohem me shumë bashkëdhëtarë tanë që jetojnë dhe punojnë në Suedi. Unë njohëm me ta, na pritnin, na përcillnin, dhe ka qenë një satisfakcion një lloj të veçantë. Pastaj në Kroaci po ashtu, kam qenë në vitin 2008, me 17 shkurt, Kosova u shpall shtet nga Parlamenti i Kosovës, dhe me njëherë atë vit, ne shkuam me shkollën e futbollit Liria në Kroaci. Ishte hera e parë që ne me njëherë në Kosovë, mëse i sigurt, e këshim marrë flamurin e Kosovës, dhe shkuam për të marrë pjesë në një turne tërkëmtar në Kroaci, dhe shpalosëm flamurin Kosovës aty. Ishte një ndjenje veçantë, sepse ato ekipet e Kroacisë dhe ekipet e Austrisë, ekipet e Çekisë, Slovakisë, pati ekipet të ndryshme që kishin ardhur aty, dhe të gjithë e panë me admirim, ato shtetet që na kishin njohur neve dhe ashtu, e panë me admirim me flamurin dhe kishin një respekt të veçantë për ne dhe ne ndiheshim krenar aty. Dhe një ndjenje veçantë, sigurisht. Ka qenë ndjenja e veçantë edhe për herë të parë aty, edhe flamurin i Kosovës edhe himni i Kosovës, dhe ne u ndam shumë të kënaqur. Natyrisht dikush mund të thotë për shkakun ne kemi më tepër himnin kombëtar. Nuk e anashkalojmë, por ne ishim aty të Kosovës dhe na erdhi mirë që flamurin e Kosovës e shpalosëm në shtetin e Kroacisë, dhe të gjithë edhe njëherë po thonë na shikonin me admirim. Ishte një ndjenjë e veçantë. Pastaj ishin ato vizitat në Pregdetin kroat, në Rovinj, në Istra e kështu me radhë. Ka qenë jashtëzakonisht mirë. Po ashtu edhe në Shqipëri, në Maltëzi, në qytete ndryshme të Shqipërisë, duke filluar në Durrës, në Korçë, në Elbasan, edhe në gjithandej në Shqipëri, kemi marrë pjesë në Vlorë, në turneun e pavarësisë në Vlorë. Dhe ishte interesante, Frederika, kur filloj të shoqërohem dhe më shohin si gazetar, zakonisht në për ato turnet, më ndej edhe nga respektin, ndoshta po them, ndoshta nga mungesa e moderatorëve, dhe mëftuan, në turneun tradicional të Durrës që organizohet tash të tjeja, regullisht mëftuan edhe si moderator. Aty edhe e hapi në ceremoninë hapse të turneut. Sigurisht një nderim i madh për ju. Po, bashkë me gazetarin e radio-televizionit të Shqipërisë, të dy së bashku e u heqim po në fundit në dysh, e u heqim këtë ceremoninë hapse dhe ceremoninë mbyllëse të këti turneu tashmë prestigjios Vllaznimi Cup. Të nderuar miq, ne do të shkëputemi për pak çaste që të shkojmë me bllokun e parë të marketingut dhe kthehemi vetëm pas pak. Komuna e Prizrenit, konkretisht Drejtoria e Shërbimeve Publike, organizon aksionin vjeshtor mbledhja e mbeturinave të vëllimshme, për të cilët nuk do të paguani asgjë. Nga shtëpia juaj mund të largoni kauç të vjetër, karrige jashtë përdorimi, dyer dhe dritare që nuk i përdorni, dyshek, pajisje elektrike, bicikleta dhe çdo gjë që ju pengon në ambientin tuaj familjar. Ky aksion do të nisë nga data 1 deri më 7 nëntor, në ditën e caktuar të shërbimit. Pastro shtëpinë tënde pa mund. Shtëpi e pastër, qytet i pastër. Komuna e Prizrenit. Çka përfitoni nga legalizimi? Ndërtimi juaj bëhet i ligjshëm dhe i sigurt për banim. Kaloni hapin e parë të regjistrimit të ndërtimit tuaj në kadastër. Ndërtimi juaj mund të shërbejë si hipotekë për marrjen e kredisë në bankë. Komuna juaj do të planifikojë dhe ofrojë shërbime të nevojshme përkatëse. Siguroheni se ndërtimi juaj nuk do të rënohet.
Të ndëruar Prizrenas, kryeni obligimet qytetare duke paguar tatimin e pronë. Nëse doni rregullimin e rrugëve, të kanalizimit apo mjedisit, atëherë sa më parë paguani tatimin e pronë. Duke kryer obligimet qytetare, ju edhe detyroni komunën që të kryejë obligimet ndaj komunitetit. Tatimi në pronë është i rëndësishëm dhe për stimulimin e qytetarëve që investimet e tyre t'i kthejnë në investime profitabile. Të hyrat e mbledhura nga ky lloj tatimi mbeten tërësisht në komunë për përmirësimin e infrastrukturës para tona në komunën tonë. Të nderuar miq, pas bllokut të parë të marketingut, u rikthyem në studio për të vazhduar bisedën me zotrin Vllazem Bytyçi. Zotri Bytyçi, po ndalem prapë tek eksporti. Përveç se ju thatë keni punuar po lec, mësimdhënës, na tregoni, jeni marrur edhe me sport, por na tregoni si lindi kjo dëshira juaj që të merrni me bashkë me sportin. Duke i pasur parasysh edhe dy profesionet e tjera që i keni. Po, sigurisht mirë e përmende. Unë e kam dashur sportin gjithmonë, edhe jam marrë me sport. Sporti im i imponuar ka qenë sporti i gjudës, sepse në shkollë të policisë, në akademi policore, sporti i gjudës është sporti primar, edhe kjo ka qenë pra imponuar. Edhe pëse nuk i kisha dëshirë shumë sportin, e si zakonisht të Prizreni dhe regioni, më tepër e kemi pasur dëshirë dhe si zafë mi tjetër futbolin, por kjo ka qenë sporti imponuar. Dhe për sa vite isha në shkollë, kisha për detyrë, mirë, më vonë me kalimin e kohës, më ke këthyrë pak mrapa dhe kam pas një shok gjudist shumë i mirë. Ai gjudist ka qenë Fuat Indjeri Fuat Gashi dhe ka qenë reprezentuese dhe i Kosovës. Në vitin 1998-99, forcat sërbe, ata e kanë zënë në pej dhe e kanë masakruar. Tash mbahet një turnej përkujtimor në përnder të ti, turnejo përkujtimor Fuat Gashi. Ka qenë një gjudist i mirë dhe ka qenë një shok i mirë dhe unë u shoqërova me te. Dhe me faktin që u shoqërova me te dhe ai për hatër timin vinte të luante futboll. Mirë, po nuk më lindte rehat sepse fillonte më njëherë me ato gjudës me sportin e tij dhe unë gradualisht edhe kisha në shkollë sport edhe gradualisht me te fillova pak të përparoj gradualisht të më pëlqente edhe të përparoj në lëmin e sportit të gjudës. Dhe i shkreti ndjes pas edhe më thoshte, "Vothege, më i mirë nxënësi se mësuesi, tani filloi gradualisht të më thirrë edhe në ekipin e shkollës. Fillova edhe në ekipin e shkollës të marr pjesë në një kategori të vogël, isha më i vogël me trup më i shkurt, më i ri, me vullnet, edhe fillova në atë sport edhe fillova të ushtroj pak, mirë po gjithmonë mendjen e kisha më tepër te futbolli. Ku kisha nisur hapat e parë, kisha ushtruar pak për lirinë te trajneri Hamit Shishko, të cilin e përshëndes, ishte hapi parë, por më ndihmoi të detyrova më njëherë të shkoj edhe në shkollë të policisë. Dhe ky ishte sporti imponuar. Mirë po, si hobi e kam pasur gjithmonë futbollin, por natyrisht pa idën prapa sportet e tjera. Domthonë jam i thari të gjitha sporteve, duke filluar edhe sporteve me dorë, edhe sporteve me topra në gjithësi, edhe sporteve që janë në ujë, sidomos notën e kam dëshirë, por kur je në të gjitha sportet, atëherë në asë të gjitha sportet je i përgjithshëm dhe në asnjë sport nuk je ashtu si duhet i mirë, kështu që jam munduar më ndjet jam në gazetari. Dhe në gazetari mundohem tash të jem aktiv. Kur je aktiv në sport, do me thonë je në një farë mënyrë shpirtërisht i lidhur me sportin dhe ndjen veten si sportist. Dhe është ajo fjala ur që thuhet në trup të shëndosh, shpirt të shëndosh. Dhe ne kur jemi në sport, mendojmë bile spaku ta kemi shpirt të shëndosh. Sepse dëshira për sportin mjaft më ka ndihmuar që unë në jetën time asnjëherë të mos e përdori për shembull dohanin. Sa është një po, sporti ndikon edhe në një shëndet më të mirë. Po, sigurisht. Më të freskët. Zotri Bytyçi, do të ndalem pak edhe tek çmimet që i keni marrur kur jeni përgjedhur edhe gazetar i vitit. Por i kthehem pak tek ajo temë, na flisni pak më shumë. Po, unë zakonisht jam munduar në rast të parë të raportoj dhe të jem i afërt me sportistët dhe për këtë vërtet jam shumë mirë njohës dhe shpesh më kanë falendëruar për realitetin që e kanë pasqyruar aty dhe për prezantimin e tyre. Dhe Drejtoria për Kulturën dhe Sport të Kuvendit Komunal të Prizrenit ka pasur traditë dhe e ka ende traditë që ti shpall në fund të vitit, po këtu zakonisht bën në fillim të vitit për vitin e kaluar, ti shpall laureatët gjatë një viti. Dhe në mes të dyre ka qenë edhe gazetari i vitit. Unë përveç që kam kontribuar aty bashkë me kolegë të tjerë në shpallën e sportistëve të vitit, kemi qenë pjesë edhe ne e asaj. Unë disa herë
disa herë nga Drejtoria për Kulturën, Njëllë dhe Sport, jam shpallur në si gazetari më i mirë dhe për këtë e kam ndier veten shumë krenar, natyrisht sikur se çdo kusht tjetër dhe prenda një viti kam pasur mundësi. Unë shpesh herë kam thënë kolegëve, kjo është merite e asaj edhe për shkak të punës që kam pasur në media. Në radhë të parë, unë punoj në një televizion, pa dashur gjithmonë, po i bjen si lavt, po punoj në një televizion që i vetmi televizion është që e ka emisionin e sportit. I vetmi televizion është që e përkra në maksimum sportin. Është i vetmi televizion që i ka përcjell aktivitete sportive edhe jashtë Kosovës, jashtë Prizrenit. Dhe më thonë, ne kemi hapsinë shumë të madhe. Kemi pasur deri vonë dy emisione në javë. Kemi pasur misafir të shumë në studio, kemi pasur biseda, kemi afirmuar shumë, kemi transmituar drejt për drejt sportet ndryshme që thash edhe më herët, kështu që ne kemi pasur hapsinë të madhe në radhë të parë nga televizioni Opinion, edhe duke i falendëruar natyrisht edhe thash edhe drejtorit që i kushton rëndësi kësaj. Tani kohën e fundit kemi edhe dronin, edhe kamerën. Ne pamjet ende më të mira. Kemi mundësi të marrim edhe pamje më të mira të ta përdorim së shpejti në një ndeshje. Kemi përdorur në fakt një xhirim që kemi bërë në ndeshjen e futbollit të Lirisë, do ta bëjmë edhe në të ardhmen. Po ashtu kanë pasur rastin të punojnë edhe në gazeta të tjera që kanë qenë gazeta ekskluzivisht sportive dhe kanë pasur shumë shkrime aty. Kto kanë ndikuar dhe është një ndjenjë e mirë natyrisht në mesin e gjithë sportistëve aty. Të përzihesh gazetari i vitit. Dhe në herën e fundit u zgjodha gazetari më i mirë, edhe më kujtohet kolega jon Albulena u theqi emisionin aty, kam u thequr aty, kam qenë në cilësinë e moderatorit disa herë, disa vite radhazi kam qenë në cilësinë e moderatorit dhe kam u thequr këto manifestime të shpalljes së sportistëve më të mirë, por për herën e fundit kur u zgjodha ishte moderatore Albulena. Pa. Dhe interesant e bërja ajo në momentin kur erdhi te shpallja e gazetarit më të mirë, më duk ashtu mua edhe më së shumti kisha përshtypjen se kisha marrë duartërgitje unë nga të gjithë ata të pranishëm që ishin në sallë, ata sportistë, ata në njërë anë më nderuan mua, por e nderuan edhe punën tonë që e bëjmë për ta, kështu që ishin mirënjohës dhe isha shumë i kënaqur. Zotri, bity që gjatë udhimeve që keni bërë jo në kuadër të sportit, a keni pasur ndonjë ngjarje interesante që ju ka lënë mbresa apo që ka ndodhur gjatë udhimit? Kemi mbresat më të mira të mundshme, po them mbresat e mira sepse kur shkojmë jashtë ke kalojmë mirë, kemi me staf trajnerave dhe të tjerëve dhe unë zakonisht e mbaj atë qëndrimin tim të gazetarit. Dhe kalojmë gjithkund kalojmë mirë dhe janë përshtypjet më të mira të mundshme. Kur isha në Suedi, një rast po e përmendi, ishte një bashkëqytetar dhe unë, si kosovarët ne, pak me kushtet vështira, edhe tash unë kisha dëshirë që të paraqitem drejt për drejt në të hapin solemne në emision. Edhe po i them atij bashkëqytetarit, vinte vështirë shumë, tash telefonin mobil, tash ta marr telefonin dhe emrohen prej atij, tash rast studio në televizion këtu, edhe të paraqitem. Edhe po i them, a ka mundësi ta bëj një paraqitje të shkurtër? A ishte me kushtet mira. Pa tjetër tha, ma dha telefonin tash. Nuk më kujtohet derisa u lidhëm, derisa filluam transmetimin e drejt për drejt me studion këtu. Edhe shkuan bajak disa minuta, ndoshta 20 minuta apo më shumë, edhe ishte shpenzim i madh. Tash unë pritja edhe falenderova, edhe tash më vinte keq që ai mos po i thoshte të tjerëve që ma morë telefonin edhe shfrytëzoi 20 minuta. Edhe po i thot, çfarë kënaqësie kam nidhë. Thati, ishte drejt për drejt parasitja ati, sa ishte i Zoti, po full pa ndërprerje e hiq, edhe po full tash fjallë matë mira, fjallë matë mira të mundshme, edhe mu më mërë mire më ndaj, tash që tash mërë të hargjova, tash më falë, të hargjova, të frenzova, tash shumë, më di pak në telefon, jo, më së përmen, dhe ata unë e kënaqë, edhe kur dëgjova bisedën mes te edhe Kosovës, dhe bisedën drejt për drejt, kër i thatë fjallë të njëra, se edhe në gjatë raportimit e falenderova edhe bashkëtetarin për telefonës në adhe, ishte kjo kënaqësi mirë. Gjithmonë kemi pasur nasi të mira, kemi pasur për shembull arktime, kon pjesën arktuese, edhe kemi kaluar jashtëzakonisht mirë, për shembull në Bregdetë kemi shfrytzuar edhe detin, shëtitjen, daljen, në Kroaci për shembull, aty me traditë kemi organizuar edhe turne të ndryshme, për shembull kemi edhe një fotografi aty kur kemi zhvilluar gara ndërkombëtare në volejboll në ujë, në pishinë. Edhe kemi qenë Kosova, me kroat kemi luajtur një ndeshje. Unë isha në pjesën e Kosovës aty dhe luajtur në volejboll në pishinë. Në më përgjohë aty mua të bashkarisht me dy trajner tjerë, edhe zhvilluan një ndeshje, ishte kënaqësi, pastaj ka qaste shumë të këndshme, natyrisht ka edhe qaste të tjera. Për shembull, ne në një gazetë, gazetën e sportit, ne kemi pasur për detyrë nga redaksia që t'i notojmë, për shembull futbollistët.
nga nota 5.5 dhe nota 90. Tash, notimi është çështje shumë relative edhe shumë e vështirë, sepse ta notosh një futbolist me notë për lojën që ka bërë, duhet të merresh vetëm me atë punë. Aty ka disa kritere, për shembull, fillon prej vrapimit, marrjes së topave, shpërndarjes së topave, pasimeve të sakta, shënimit të golave, asistimeve, kryerjes së detyrave të trajnerit e kështu me radhë. Është një detyrë shumë e vështirë, por ne kishim për detyrë që ta përcjellim me situatën edhe ndeshjen, minutat, golat e kështu me radhë. Prandaj është e vështirë dhe ne detyrimisht duhet i notonim lojtarët. Edhe tash po mundohem të jem sa më objektiv, por nuk mund të jesh. Në për këtë zakonisht konsultohesh me ndonjë shok, me ndonjë koleg, me ndonjë trajner, edhe që sa më pak bëj gabime. Mirë, po ka pasur raste kur njerëzit edhe kanë qenë të kënaqur me ato, por ka pasur raste kur ka pasur edhe pak nërsi. Edhe tash më ka drejtuar, ti po më noton. Edhe jam mundu më ndemi asë qaru, kështu është puna, edhe kështu kam menduar unë, ndoshta ti nuk je kënaqur me këtë, por edhe në shkollë është problem, edhe në shkollë është problem notimi. Notimi është relativ, do të thonë se sidomos në sport apo sidomos në gjithkund, po, është problematik. Kështu që ka anë shumë pozitive, më shumë pozitive, shumë pak anë negative ato harrohen e këto të mira ndesin. Zotëri Bytyçi, do doja të cekja edhe një udhtim që e keni bërë me drejtorin e televizionit, Edvard Kolindrekaj. Si ka ndodhur që nga Tirana jeni nisur për Mitrovicë? Si ka qenë ngjarja? Drejtori është kavaler. Edhe kër u hap rruga, filloi më takoi në rrugë, pa një, pa dy, tha, futu në makinë, thosh, po hajtë për futëm. Edhe pas që futa në makinë, e diku përshkojmë, thash, jo, s'po di, thash, për një kafe bëjmë, një përshkojmë. Po, a diku, thanë, Tiranë, Tiranë, hajtë një kohë, Tiranë, Tiranë. Unë nisëm me sa ishte filluar, sa ishte hapër rruga me tuneli. Edhe shkuam Tiranë. Edhe tash, si kisha lemruar asë familjen, së din dhe kur Gushtiq, ishin në zgjedhje në Shqipëri, dhe kisha unë më tepër pak frikën për shkak mos më ndonë ndonjë eksces, ndonjë incident, ndonjë problem. Edhe i kishte me ne edhe Naseri, shoku i drejtorit dhe shoku im. Zbashku ishim atje dhe filluam për rrim, tash po vonohemi ne, dolëm në qytet, fillova tash pak edhe mërzitem edhe po rrim përrim edhe pak. Jo, thash tash ti sa probleme, se doni thash përshkojmë edhe Mitrovicë. Tha, dhe që të veri jo, Mitrovicë t'ju gëtë. E o, tha, me njerë, tha, përshkojmë edhe Mitrovicë. Kur erdhëm këtu, e po është që kjo e kishtë e menja për një me për Mitrovicë, e nalë mërë, thash, këta o më këtu, thash, po këtë e në shtëpi, kështu. Sigurisht në gjarët interesante gjatë vëdhimit edhe ndodhin, apo? Zotëri Bytyçi, që gjithë kjo angazhimi juaj në gjithë këto profesionet të cilët i keni pasur dhe i keni dhe po vazhdoni t'i mbani, kohën e lirë si e kaloni, nëse gjeni? Po pa tjetër, duhet gjej kohë të lirë për vete, për familje, për shoqëri, mundohem t'jem edhe me familje, zakonisht për shembull, tash kohën e fundit e kam për çdo vjet, marrë pjesë në një turne, që thash turneon tradicional në Durrës, Vllaznimi Kop. Në këtë turne, me njerë pas përfundimit të mësimit, këtë turne organizohet për të gjitha ekipet, sidomos numri më i madh ekipeve është nga Kosova, por marrin pjesë edhe nga Shqipëria, marrin pjesë edhe nga vendet e tjera, dhe unë atë i shfrytëzoj një herë aty, edhe marr pjesë në turne, edhe drejtori i këtij turne organizativ, të cilin e respektoj, është Idris Gashi, më futë aty edhe në me tash edhe në këshillë organizativë. Edhe unë aty 5 ditët e para i kaloj edhe si gazetar, por edhe shfrytëzoj për një relax edhe për një pushim. Pastaj, gjithsesi, duhet të gjej një kohë kur duhet të shkoj edhe me familje, të shfrytëzoj një kohë të lirë edhe në pushim. Kjo është përsa i përket bregdetit. Pastaj, ndodh edhe, kam pasur raste këtë shkoj që më kujtua tash, kam qenë pjesë edhe teatrit të qytetit, kam marrë pjesë edhe me teatrin në Ulqin, në ditët e teatrit Ulqini për çdo vjet që organizohet atje në festivalin e Ulqinit dhe kam marrë pjesë aty edhe si aktor, por edhe si gazetar. Domthonë kam bërë edhe emisionet nga pjesëmarrja e trupës së teatrit të qytetit të Prizrenit bashkë me grupin e artistëve dhe shoqërisë kulturo-artistike të Agimit,
bashku kemi marrë pjesë në atë manifestim dhe kam qenë i pranishëm. Edhe aty kam qenë në cilësinë edhe të moderatorit, edhe të gazetarit, edhe të aktorit dhe kam shfrytzuar aty njëtën kohë pra dhe si relax edhe si argëtim. Këtu në Prizren, gjithsesi, duhet gjej kohë pa tjetër, kam kohë, nuk jam shumë edhe i angazhuar, edhe pse kam qenë, po them, shumë i angazhuar në gjithë kësaj kohë deri më tani, përveç këtyre punëve, kam qenë edhe një kohë lektor, kam lektoruar edhe të paktën, ndoshta i kam minimum dikun 10 apo 15 libra që i kam lektoruar, dhe këtë aspekt kam qenë angazhuar mjaft, mirë po kur njeriu don gjen kohë për të gjitha nga pak. Zotëri Bytyqja, e ka ndodhur ndonjëherë që të hini në emision, por pa i pasur gati materialet për transmitim? Po, unë kam fatin që kam një bashkëpunëtor të mirë në televizion, ne jo vetëm unë, po të gjithë në televizion, e kemi Granit Shoshën, një punëtor të palëshëm, dhe kur do Graniti, është në gjendje brenda gjysë më ore, ta kryej punën këtë dhe kështu që shpesh herë unë me nervoz, futu në emision të tjetë, thëtë, unë ti kryej ato punë, deri sa të futesh në emisionën, unë hyja aty me gjysë më fryme, mos mbaj sikletë, thëtë, unë ti kryej ato punë. Kështu që e përshëndes Granitin edhe shpresoj që të vazhdoj Graniti edhe në të ardhme të më bështes në këtë aspekt, është punëtor dhe ka njohuri në televizion tani jo vetëm në montazh, në gazetari, në kamerë, në realizim, pra në regji, dhe kështu që është ndërë që e kam pasur bashkëpunëtorë. Ja di për ndërë shumë. Po me kamermanët gjatë realizimit të emisioneve, a keni pasur ndonjë incident apo ndonjë problem? Jo, vetëm kur i harrojnë ka njerë kasetat. Shkojmë në emision atje, gjirojmë edhe thotë e kam harru kasetën. Tam mirë po, kjo është problemi më i madh, nuk i përzihem shumë. E kanë emision me vetë, edhe pse kamermanët më respektojnë edhe shpeshër më pyesin, unë zakonisht u them atyre që ti gjirojnë të akrinë punën e vetë, por kemi bashkëpunim, natyrisht kemi bashkëpunim shumë të mirë, i respektojmë, respektojnë, kështu që... Është njësi të punosh me ekip, apo? Është njësi edhe i përshëndes edhe dy kamermanet, jam gjithmonë me ta, edhe me Legjatin, edhe me Vezirin, edhe me Gjulianin, që se kemi tash, po kam punuar shumë me sport me ta, kështu që mundohemi që të kemi në nivel të detyrës dhe unë besoj që me punën që kemi bërë, ne përveç që kemi pas kuantitet, pra sasi, kemi pas mësoj edhe cilësi edhe për këta kemi marrë mirë njohje të shumëta, ndër të cilat dhe ta veqoja një mirë njohje që dhe të kemi rast të shkojmë në televizion, është mirë njohje veçan që ka marrë në Durrës, nga Shoqata Vllaznimi për pjesëmarrjen e televizionit tonë, që jemi regullisht që nga fillimi dhe çdo herë drejtori organizativ i këtij turneu aty para masës falenderon, fton mua aty në pjesën e hyrëse dhe gjithmonë thotë kemi këtu gazetarin e televizionit Opinion, televizion që na ka përcjell që nga fillimi dhe është edicioni 12 si edhe se nuk gaboj. Në një mënyrë edhe ju motivojnë këto çmime apo këto mirënjohje që të vazhdoni ende të punoni në kuadrë të sportit? Po, kjo është ndërë, ne mundohemi që, ata ishtë problemi i atyre që ne po mundohemi të jemi sa më nivel, por unë i falenderoj ata dhe kur ata janë të knaqër me punën që e bëjmë ne. Edhe zakonisht pas reportajëve të ndryshme që i kam përgatitur, edhe pas raporteve, kur i shohë, thotë falenderoj, shumë ishte i knasi, ishte përgatitur mirë. Kjo më banë t'jem i lumtur edhe t'jem i gëzuar, sepse kjo është misioni jonë. Zotëri Bytyqi, unë ju falenderoj shumë fillimisht që u bët personazhi emisionit tonë dhe e di që për sportin do të kishe folur edhe një 4 orë ndoshta, por që do të respektojmë edhe minutazhin e rezervuar për këtë emision. Unë ju falenderoj shumë që pranuat ftesën dhe treguat edhe përshikuesit për vojat e juaja të jetës, se cilat i keni kaluar edhe sfidat e mëdha që i keni kaluar sigurisht në kuadër të profesionit tuaj që keni zgjedhur. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe ty Frederika që më zgjodhe mua të jem në mesin e personazheve të tua, siç e thash në fillim. Ty të dëshiroj punë të mbarë dhe të kesh sa më shumë personazhe në emisionin tënd. Faleminderit shumë. Të nderuar miq, ne këtu edhe po e përfundojmë bisedën për sonte, ishte zotëri Vllaznim Bytyqi, i cili ndau me ne dhe me të gjithë ju për vojat e tij të jetës, sfidat të cilat i ka kaluar, po ashtu tregoi edhe mundin e madh që e ka bërë dhe po e bën për sportin në Prizren. Unë ju falenderoj që keni qëndruar me ne dhe ne takojmë sërish të shtunën e ardhshme. Deri atëherë, natën e mirë dhe mirë mbeqje.